Nderuar teleshikues, këtu në Adrianet, mirëse erdhët në emisionin Ditari Durrësit. Tema bisedës së sotme besoj se është pak e veçantë, për shkak se do të cekim ardhjen e Nën Terezës në Durrës për herë të parë dhe personin që e kemi ftuar sonte që e ka shoqëruar dhe ndihmuar për të realizuar një pjesë të misionit të saj në Shqipëri. Ai është kryetari i komitetit ekzekutiv të dikurushëm, i cili ishte edhe deputet i sesionit të parë pluralist në Shqipëri, dhe që në atë periudhë ka kontaktuar me Nën Terezën dhe i ka zgjidhur një sër probleme, siç e tham, quhet Fatmir Minguli dhe besoj se ka një emër edhe qyteti Durrësit e njeh tashmë. Zoti Fatmir, mirëseherët në studion tonë. Mirëseherë gjeta dhe faleminderit për ftesën. E lidhëm këtë bisedë në studio me figurën e Nën Terezës, të njohur si shenjtoria e të varfërve. Keni patur mirësinë dhe mundësinë për të takuar si person i parë zyrtar në qytetin tonë dhe për të zgjidhur problemet që ajo ju ka paraqitur, të cilat dhe besoj se do t'i hapim. Paskoj, kur ka qenë kontakti jot i parë me Nën Terezën? Unë mendoj se ka qenë muaj maj, diçka e tillë, 1991-shit, në kohën kur Durrësi kishte kaluar disa trauma të forta të eksodit, jo vetëm të qytetit, po edhe të gjithë Shqipërisë, kur dihet që gjithë Shqipëria vinte dhe shkonte në port për të marrë anijet edhe për të bërë eksodin. Normalisht kjo ka ndodhur në mars, por dy muaj më vonë nuk ishte në vend, prapë Durrësi ishte me ato shqetësimet e veta. Dhe dikur, duke qenë në zyrë, më njoftojnë që ka mundësi që të Nën Tereza të vijë dhe të vizitoj Durrësin. Ky ishte një lloj informacioni i parë që unë mora nëpërmjet kryqit kuq shqiptar, kur atëherë ka qenë Ali Sula kryetar i kryqit kuq, doktor Ali Sula, dhe me kaq që ne majtëm regjistër, sepse ishte një gjë që do bënte bujë për mendimin tim. Do të bëj këtu një parantez, sepse unë Nën Terezën e kisha një gjuhë shumë vite për para. Edhe kjo kishe ndodhur jo se unë e kisha njoftë Nën Terezën në vitin 1971 ose 72, por duke marrë literaturë në bibliotekën kombëtare të Tiranës, mora një fjalor shpjegues të italisht Zingarelli, dhe aty duke parë, duke shfletuar, gjetë aty që ishte një figurë, një gruaje, edhe thonte Madre Teresa di Calcutta me origjinë shqiptare. Mi po, e majta për vete atë, sepse asë mund të diskutojë në gjëkundi. Kështu që kjo që njohja e parë, virtuale. Dërsa, kjo njohja e dytë ishte shumë interesante dhe për mu përbënde një lloj emocioni tjerë zakonshëm. Sepse në radhë pare ishe një shenjtore, dhe ne e dinim më se kush ishte ajo mas vitit 1991, dhe dinim dhe atë tjetërën që nuk ishte thjesht një përfejsuse e në një kongregacioni tip social ose kështu forme dhe tjera si që ekzistojnë në botë, por ishte, ashtu si shtatë ju, ishte një shenjtore e të varfërve. Fakti është që mas disa ditve në zyrë erdhen disa motra të Nën Terezës me të veshin e tyre simbolike që e kanë edhe sot me ku mbizotron boja e bardhë, ngjyra e bardhë dhe disa shërita blu. Dhe ato më kërkuan që unë si kryetari i rrethit të siguroja një banesë për fëmijët e pamundur të Durrësit. Në fjala e pamundur është për paraplegjikët, për fëmijë down edhe fëmijë të tjerë të jetim ose të formave të tjera që ishin pa mbrojtje dhe pa ndihmë sociale. Unë i thashë që unë do mundohem të bëj gjithçka, pa i dhënë fjalën atyre, sepse ku ta gjeja unë atë kohë, në 91-shin, gjeja një shtëpi, domethënë asnjë apartament s'kishte boshe, problemet e strehimit diheshin. Kështu që mësi u konsultova dhe me disa
njerëz aty të komitetit. Më shkoi mendja ke vila e sekretarëve të partisë që kanë qenë vazhdimisht në Durrës tek ajo vila në buzë të sekretarit të parë. Sekretarit të parë. Edhe në atë kohë aty banonte mua Aslani, ish sekretari i parë i komitetit partisë Durrësit. Edhe e thërrita. Edhe kemi qenë vetëm për vetëm zyrë dhe i thash, nuk i thash shoku muaj, thash sot i bua, kështu është problemi. Unë mendoj që ti të lirosh katin e parë të vilës dhe ti vetë me familjen tënde bano në katin e dytë. Më vonë se që do bëhet pas ajo nuk e di, thash. Quditërisht dhe unë u habita për gatishmërinë e atit me thënë të vërtetën. Me njëherë pranoj, pa të diskutu fare. Dhe që nga i moment pasaj specialistët e komitetit, u morë me këtë punë, bashkëpunu me motrat e nën Terezës, edhe gjithka ishte bërë gati, shingalu punë javësh. Kur prapë në zyrë kam qenë, kur bitë telefoni dhe më thonë që të kërkon nën Terezë tek shpia e fëmijëve të fëmijëve, do më thonë, të fëmijëve të nën Terezës, të këshu e kishin kongregacioni saj. Kongregacioni. Edhe unë i kam e njëherë, edhe gjej brenda në salon, gjej nën Terezën. Edhe ajo më priti, u përshëndetëm, në basi unë u prezentova, dhe para se të fillonte ato falënderimet e veta, më tha, një gjë të bukur, tha, shikoj aty dhe ai kryetar, tha, i komitetit, tha, por tha, ti e bëre shpejt këtë, tha, edhe unë të falenderoj, tha, e bëre zgjidhjen dhe këta fëmijë tash, tha, qoftë edhe në mënyrë provizore janë rregulluar këtu, tha. Por unë do të tregoj një histori time në Francë, tha. Kështu tha, si kërkova këtu, tha, një shtëpi, tha, për fëmijët me probleme, tha, e kërkova edhe një kryetar i bashkisë në një qytet Francës, nuk më kujtohet se më tha dhe emrin. Dhe ai më tha, tha, po, tha, pa tjetër, dhe zgjidhim. Edhe unë hika dhe ai vazhdoi punën e vet. Mirë, po kaluan një ditë edhe dy ditë, unë nuk isha një optim që ai po e rregullonte këtë punë. Edhe unë shkova përsëri në bashki, tha, mora adresën e shtëpisë, aty ishte natë, tha, edhe i kam trokitur diku nga ora 12 e natës në shtëpi kryetarit të bashkisë. Kur ai më pa, mu tha, u tha, po çketi, tha, unë kam thënë që do të rregulloj. Jo, jo, tha, të shti, tha. Të shti. Edhe ai u vesh, tha, u rregullu, tha, dhe bashkum dhe gjetëm, tha. Fukarallëku nuk pret me fjalë, ishte puna, fatkeqësia, kishe godit njerëz. Kjo ishte jashtëzakonshme. Fatmir, në momentin që e ke takuar, çfarë ndjeve? Si tu qfaq? Si e ruan kujtesë? Si e konservuar? Tashi, ajo ishte një grua shqiptare. Dhe mu më bënde përshtypje e fytyra saj me ato rrudhat e të veçanta që kishte ajo, që ato rrudha ishin pa tjetër një psikolog, do më thë do t'i jepte dhe dhe rrugën e tyre të mundishme, pse ishin krijuar, pa tjetër, sepse shpirti sa ishe vënë në dispozicion të gjithë njerëzve që vuajnë, jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën. Dhe aty, për momentin, mu kujtohen ato plakat e bregu detit, se dhe ato plakat e vjetra që kam pas me problemet e tyre të emigracionit, e kas për shumë vite për para, edhe ato me rrudha e shumë edhe më duk një një shmëri. Edhe në fund punë me ndova, kjo është shqiptare vërtet. Si ke kaluar këtë momente në bisede me shok tuit më vonë, të ke një rreth të gjerë intelektuale që... Pasaj momenti kur erdi jo ishte ma shtiru me koha. Kjo pytje qëndron, sepse në atë kohë kuptohet që u bë një përmbysje e madhe e një sistemi ideologjik gati 50 vjeçar. Dhe natyrisht që një pjesë ishte ateiste dhe një pjesë ishte fetare që besonte. Edhe midis tyre kishte edhe nga ata që nuk është se besonin në një fe të caktuar, por përsëri besonin në një forcë të përgjithshme, një forcë të mbinatyrshme. Dhe në diskutimet që kam bërë me miqtë e mi, të gjithë të ndryshëm. Të them të drejtën, një pjesë nuk e besonin,
që unë e kam takuar edhe. Mirë po, mua atëherë kur shkova edhe me takohu, ishte kaq emocionuar sa që asë më shkoj mendja me marrë një fotograf, asë me bënë një dokument kështu që ta kisha kujtim dhe në fakt e kam peng këtë lloj mangësie. Megjithatë ajo ka mbetur në kujtesën time në mënyrën më të qartë. Sot si kujton momentin kur ju ulni në gjunjë në Terezës? Ajo është ndoshta pjesa më entuziaste, më emocionuese, sepse ajo mburi dorë në kokë duke biseduar me mua bile sa e mbaroi atë historinë me atë kryetarin e bashkisë së Francës, mburi dorë në kokë kështu edhe muli. Edhe unë u habitas edhe i emocionuar edhe supo edhe ula. Ne kishim mësuar ky stil marrëdhënies. Po jo, edhe u bula në gjunjë kështu edhe ajo vuri mati dorën sipër kokës edhe filloi të plasi diçka besoj në latinisht. Që unë nuk e kuptova fare se çfarë tha. Por e shifja që ato motrat aty rreth e qark shikoni me një lloj ndriçimi, me një lloj me shpirt mirësie, si ta them. Ishte një moment tepër emocional. Do të thënë ishte nga njerëz të rrallë që e lutesh për ta, ishte në altarin e lutjeve së saj. Po, është vërtet. Kjo është vërtet dhe për mua është një dhuratë, është një çmim, nëse mund ta konsideroj kështu, një çmim i jashtëzakonshëm. Realisht për figurën në Nën Terezës, ne të një brezi jemi thuajse, pak dihesh në periudhën tonë. Edhe çuditërisht për këtë figurë më ka folur një mik i përbashkët, Shefqet Karaj. Në atë kohë ishte kryedirektor i gazetës Adriatiku. Shefqeti vini në ajancat e byros politike, kishte një miq atje që ja sillnin, edhe flisin për jetën e saj, dhon për fjalën atë periudhë pak a shumë, kam rënë në kontakt me figurën Nën Terezës sepse ishte diçka sekrete dhe ishte periudhë kur edhe dilnin broshura fetare në det, të mblidhesh edhe digjeshin. A ka patur shumë njerëz në Durrës që e kanë njohur në heshtje, ke kontaktu më vonë dhe të kanë thënë. Sepse vetë Shefqeti kishte një adhurim për të. Shefqeti ishte rritje timoreve. Ama babai, nana dhe daja vetë ishin vrarë në luftën e pezës nga artilleria italiane mes fashistëve. Dhe ishte rritje timore në Tiranës dhe më vonë në timorin e Shkodrës. Dhe si duket ai kishte një adhurim për ta njerëz që ndihmojnë jetimet. Dhe më nuk marrohet ky adhurim i Shefqetit të tashin ishte larguar nga jeta, por që Nën Terezë kishte gjetur vend vetë këta njerëz, pavarësisht se kishin autoritete dhe ishin figura të larta të partisë asaj periudhe. Po. Unë me emra nuk mund të maj mend që të them, por që di që shumë profesorat të nderuar të Durrësit të asaj kohe, profesorat gjimnazit ose dhe gazetarët vjetër që kanë qenë atë kohë, dinin diçka për këtë punë. Dhe normalisht që nuk mund të bide kontakt njëri me mua, sepse unë për në fund meresha me inxinjerin mekanike, me uzinët mekanike, me këto dhe... Por une në të kontakte që kisha në bibliotekën e qytetit, me që përmendët dhe bibliotekën, dhe të Karajnë që ka qenë drejtora, pa jam duket i bibliotekës, pa tjetër që kanë ditë. Jo për t'i bërë qepin, do më thënë, ndërsakve në këtë rasë. Ndiqe televizion italian, ndiqe mesha Vatikanit. Jo vetëm kaq, po ashtu si shtashun që ishte një fjallor Zingarelli, që e kishte këtë figurë në mënyrën enciklopedike, do më thëmë pa tjetër që ata e dini këtë punë. Edhe ishin krenar në mënyrë kresisht të fshet, të pasbuluar, që ekziston dhe një grua shqiptare në Kalkuta të Hindis, që ishte... I përsejtës që është zakonshën. Një ashtu. Nën Terezë ka takuar në familjet komuniste, ka takuar në familjen Verhoxhës, në Zhmijen, të Bijen, ka takuar edhe Berishën, Liri Berishën, madje edhe ka shoqëruar dhe Gjon Palin në vizitën e tij këtu. Në këto takime politike, me persona politikë, po të dimensioneve të ndryshme, mendon se ka në një mesazh paqe? Pa tjetër. Dhe po ta them me plot gojën, se ajo është, ka qenë filisi i parë i asaj vizite që bëri Papa Francesku tashti së fundi në Shqipëri. Aty kanë lindur ato, si të thuash, filizet e parë të kësaj vizite. Pavarësisht se Papa Vojtila e bëri vizitën e tij të parë, po kjo vizita mas 20 vjetëve ishte ajo pranverë që e tha shumë bukur Papa Francesku për
brenda se e shoqëroi Papa Vojtilën këtu. Këto gjë falin. Po problemi është në të mesazh politik ndoshta të klasave politike që ka takuar pa asnjë lloj kompleksi. Pavarësisht ajo në periudhën e sistemit komunist nuk u lut vitet tek varri në nëzvet. Ajo në varrimin e tij që vdiqën pa e takuar, me sa ta treguar më vonë. Po, është vërtet, kjo është vërtet sepse kemi lexuar edhe nëpër media të ndryshme, por fakti është që ajo ka qenë jo thjesht një shenjtore e zakonshme, thjesht po ajo me sa kam lexuar dhe edhe biseduar që ajo ka qenë edhe një shumë e zonja në problemet e biznesit. Edhe kur ka qenë shumë e zonja problemet e biznesit për të siguruar fonde për fëmijët edhe për të cmurët që dihet ajo puna leprozëve, të tuberkulozit etj etj. Ajo ka qenë aftë edhe të studionte edhe këto skajet politike. Jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën. Edhe këtu patjetër ajo ka bërë veprimet e veta. Ajo është njohur si Nën Tereza e Kalkutës dhe ka deklaruar edhe vetë që unë jam një fetare me gjak shqiptar, por me nëshësi indiane. Cili është mesazhi i fshehtë i saj edhe në këtë lloj deklarate? Që ajo është vajzë e shkupit shqiptar, ajo është një shqiptare e vërtet dhe e ka thënë atë me plot shpirt dhe me një besim të patundur. Këtë e them edhe nga leximet që kam bërë, edhe nga poezitë që kam pa më vonë, që janë botuar shumë libra, se u botuar në mrapa. Dhe pa tjetër që bilese është domë Lush Gjergji, që është në Kosovë, unë kam pas 2-3 kontakte me atë, edhe a i ka bërë një libër shumë të madhë, në formë albumi për Nën Terezën, gati 150 faqe, me format këshu anjisht të madhë. Edhe aty, a i e trajton këtë problem që ngritë aty në mënyrë madhore, qëndësinë e saj shqiptare dhe mënyrën se si ajo ka shprehur, jo vetëm në këtë rast, po edhe në forma të tjera. Ajo simulon vëllazërinë mes popujve me këtë rast. Patjetër, sepse tash nga hapësira shpirtërore nuk kanë kufi, pse nga Shqipëria në Hindi, domethënë është një sipas Dom Lush Gjergjit, çfarë të veçantë ka Nën Tereza në këtë kohë, në këtë periudhë? Dom Lush Gjergji është një personalitet që ka dhënë mjaft edhe për luftën politike të shtrimit të Kosovës. Pa. Por dhe që këto figura i ka lëvruar me shumë vëmendje. Nën Tereza ka qenë e gjithanshme. Jo vetëm në shërbimi që i ka bërë ajo të vuajturve. Po ajo ka pas marrëdhënie me kryetar shtetësh. Ajo ka pas marrëdhënie me biznesmen të fuqishëm. Edhe i ka ditë me shfrytëzuar çdo lloj donacioni që kanë dhënë ato, qoftë kryetarë të shteteve, qoftë edhe persona të veçantë. Dhe gjithmonë ajo natyrisht ajo s'ka thënë që un jam shqiptar edhe kështu, por ajo ndërmjet të tjerave ajo i ka ata e kanë ditë që ajo është shqiptare. Dhe këto bashkimi me, domethënë, mënyra se si Kosova u çlirua nga slavët, nga serbët, mënyra se si po trajtohen shqiptarët e Maqedonisë, ose qoftë edhe problemi Çam që është ngritur, këto janë efekte që Nën Tereza patjetër i ka prekur. Janë reflektuara. Ju jeni një person i njohur si studius i shkencave eksakte, por keni kryer edhe mjaft studime historike shoqërore, keni botuar edhe libra lidhur me probleme të ndryshme të shoqërisë sonë. Në momentet e sotme kur ka dalë në pa terrorizmi, a ndikon shembulli Nën Terezës për të përgjësuar në botë, sepse ajo ka ndihmuar hebrej, ka ndihmuar musliman, ka ndihmuar indian, dhe ishte një grua e krishterë e lindur dhe rritur në këtë lloj doktrinet. Që ajo i zhduku kufit mes popullit, i zhduku kufit mes feve. Ktu çfarë mund ta detajosh diçka më interesante, duke u nisur gjithmonë nga krimtëria juaj? Ka qenë një periudhë që domthonë para se ajo të linte, domthonë para se të diste, ka qenë një periudhë që u ingranuan shumë studime për Nën Terezën. Dhe unë maj mend që u bë një konferencë në Shkup, në Strug, në Maqedoni,
edhe bëj një takim ndërkombëtar aty. Edhe unë me thënë drejtën kam qenë me që kërkuat detaje, kam qenë me shoqatën ndën Teresa si koordinator në ato kohë, ku kryetar ka qenë Lesh Arapi, një mirëditor që është tursak, të shi se ka kaq vjetë që jeton. Edhe ne qem aty dhe morëm pjesë në këtë lloj takimi, po aty kishte nga të gjithë kombet. Edhe aty u përzien kulturat e ndryshme, ishte edhe merite këtyre organizatorëve, që u përzien gjithë kulturat e popujve të ndryshëm. Edhe kjo bëj prindër të Nën Terezës. Dhe aty ka dalë me detaje, ka dalë, domethënë, shpirti i saj i përgjithësuar, pa dallime të problemeve të feve që janë principiale, po edhe këtyre sekteve të ndryshme që ka secila fe. Domthonë për atë nuk ekzistonin fare. Për shembull në zonën ku ka zhvilluar aktiviteti Nën Tereza, sot dhe sot ka luftë, janë grupime të ndryshme ISIS-së që ka përplasë zona siri, zona hebreje, zona palestinës. Pa. Nën Tereza u fut me sebrevi kur ishe lufta e Palestines dhe shpëtoj disa fëmijë ndërhyrin me autoritetin e saj. Bile ndërhyri deri tek presidenti amerikan për të ndërhyrë për ndalimin e luftës asaj periudhe, edhe për shpëtuar ato fëmijë që ishin rrethuar dhe rrezikoheshin nga kjo betejë. Si mund përgjësohet sot për shembull, a është e nevojshme që mediat ta rikthejnë këtë gjest human të saj, thjesht për qetësuar të shpirtrat e tyre njerëzve që po digjen dhe vriten sot? Po. Kjo është një konstatim tepër interesant dhe shumë i saktë. Është nuk është thjesht forca e armëve ajo që mund të zgjidhë problemin qoftë me ISIS-in, qoftë edhe në konflikte të tjera që ekzistojnë rreth e qark botës, por tamam duhet të ripërtrirë dhe duhet të ricjellë figura Nën Terezës. Duhet të ricjellë pikrisht ajo mënyrë pune që bënte ajo, ajo mënyrë veprimi që kishte ajo. Edhe ajo ndërhyrja e saj kaq fuqishme. Nuk ishte thjesht ajo që tregova unë për kryetarin e bashkisë që i tha natën, hajde tash ti. Po ajo ashtu siç thatë ju ajo ka ndërhyrë ke presidentët jo vetëm të Amerikës, por edhe në shtete të tjera për të bërë këto ndalesa të gjakderdhjeve dhe kryesisht mbi fëmijët dhe mbi gratë. Ku qëndron ky sekret i kësaj force, kësaj shpirtbutësie së saj, po për ta nënshtruar me forcë të keqen? Tashi unë kam bërë pyetje vetes se pse është ky simbol te këto motrat, kjo veshja e motrave Terezë, e bardha dhe bluja. Dhe bluja. Ju mund të më thoni që e bardha është dlirësia e shpirtit, është pastërtia shpirtërore e njerëzit. Po bluja unë do thoja që është qielli, është besimi në Zot, për mendimin tim. Dhe duke bashkuar pikërisht këtë besim, këtë fuqi të madhe që është qielli, me atë dëlirësinë e njeriu të pastër, këto janë armë të fuqishme për të ndaluar të keqen. Mas ardhjes së Nën Terezës në Shqipëri, si kanë reaguar, si janë krijuar shoqata Nën Terezë dhe që kanë bërë konkretisht? Ju keni qenë koordinator, dalim i terren konkret. Në përgjithësi, puna tyre ka qenë pozitive, sepse ato kanë propaganduar me të madhe figurën e Nën Terezës, dhe jo vetëm figurën e saj, po edhe të motrave, që ajo bashkëpunonte dhe që ato kanë qenë me një lloj predispozicioni të jashtëzakonshëm. Ju vetë keni pasur si ngasin makinat vetë, shkojnë nëpër vende të fshat në fshat ose vende të banuara vetëm për të bërë ndihmë për ato që vuajnë ose që janë në vështirësi. Dhe këto shoqata kanë ditur që qoftë nëpërmjet takimeve që kanë bërë, konferencave ose edhe në një aktiviteti artistik kanë bënë të. Pastaj ai problemi ndihmave dihet që si kudo domethënë ajo dhe mund të ketë pasur edhe probleme jo të pëlqyeshme, por që nuk kanë ndikuar në atë punën e madhe që kanë bërë të shoqata. Po si organizohet Durrës konkretisht? Kjo histori fakt është sa veta morën pjesë, një informacion sepse Durrës kanë kaluar një periudhë kohë dhe masa njerëz kanë nevojë të dinë, ka qenë një shoqatë e drejtuar, çka bër? Jo, kjo shoqatë ka qenë me të vërtet aktive dhe ka bërë goxha punë
unë di që një rast që shumë konkret që nëpërmjet lidhjeve që ka pas kjo shoqatë edhe me shqiptarët e Italisë, një nga ato është Gianmark Gjani, domethënë, mos e them gabim mbi emrin, ai që ka folur në Radio Vatikan. Edhe që ishte mirëditor në origjinë dhe ata kanë jo në Durrës, po në pothuajse në disa qytete të Shqipërisë kanë prur pajisje për spitalet, kanë prur medikamente, kanë prur ndihmë ushqimore që nuk bëhet fjalë dhe forma të tjera. Por kjo arriti që në ato vitet e para pati një aktivitet tepër të zhvilluar. Plus edhe me botimin e disa broshurave për jetën e Nën Teresës edhe për veprimtarinë e saj. Ky aktivitet sikur i zbehur kohët e fundit. Motët e Nën Teresës kryen funksionin akoma kanë Durrës, kanë Tiranë. Pse ka një rëmje mbas edhe këto dy në shoqatave me vdekjen e saj natyrisht. Ky është një problem për të diskutuar. Është megjithmend një problem që nëse ju thatë që parë që duhet të rivlerësuar ose duhet të rifutur imazhi të paktën i Nën Teresës, e këtë nuk mund ta bëjnë njerëz zakonshëm, këtë por mund ta bëjnë prapë shoqatat. Dhe ato shoqatat duhet të ripërtrihen ose të rikonstruktohen. Edhe patjetër duhet të jenë ato sepse jeta vazhdon, jeta ka të mirat, ka të këqijat, nuk është se mbaroi tash vdiq Nën Teresa dhe ajo ka lënë brapa një seri, nuk e di sa është numri i motrave që ekzistojnë sot në botë. Është shumë i madh. Bile duhet përgjigjësuar sepse shumë njerëz dhe nuk e dinë. Nën Teresa filloi aktivitetin e saj që hapi urdhrin e vet, duke ndihmuar një që po vdisën rrugët e Kalkutës, që i kishin hangër kamët mit. Po. Dhe askush kujdese për të. Dhe ajo tha vetë do të mësoj njerëzit të vdesin me dinjitet paktën. Kjo ishte nima saj që mund t'jepte më madhe, sepse të varfrit janë shumë dhe noshta edhe indiferenca shtetërore, shoqërore është e madhe në këto vende të varfra, por kjo dëshkërkoi që ti të bote një thirrje shpirtërore. Nuk dëshiroj të flas në emër të saj në këtë rast sepse nuk jam specialistë, që njerëzit të jepet ishik më shumë dinjitet. Mbas një organizat ose shumë organizata duhet të ripërtrinë këtë temë edhe aq më shumë sot. Siç e theksuam më parë, në kohët kur po lulëzon terrorizmi, kurse Nën Teresa demonstroi praktikisht dhe shpirtërisht zhdukje në kufive shpirtërore të gjitha feve. Njerëzit janë vëllezër, nuk kanë kufi, gjithë kush është i lirë besoj ku doj. Mendoj se ky është një mesazh gjithmonë konkret dhe qëndron kohës. Sa veta ka qenë aktivizuar në atë periudhë në Durrës me këto shoqatat? Po këto kanë qenë. Mbas edhe me lidhje me shoqatat e tjera. Po, këto kanë qenë edhe me degët e tyre nëpër rrethe të ndryshme, nuk për një numër të saktë nuk mund të flas, kupton? Po që me 10ra kanë qenë, sepse me qindra jo, ta them, por me 10ra kanë qenë sepse kanë qenë njerëz të lidhur direkt. Do të thonë kanë qenë njerëz që edhe nga ana shpirtërore ishin të destinuar që ishin të përkushtuar për ta bërë këtë punë, sepse e ndjenin. Dhe nuk ishte thjesht si një shoqat tjetër, për shembull, po them, një shoqat muzikore që ka disa detyra më konkrete, më të theksuara, më të shumë. Ndërsa këto ishin detyra të lidhura edhe me anën shpirtërore. Dhe kështu që ato që hynin, o hynin dhe rrinin, ose hynin dhe iknin pastaj, sepse nuk i përgjigjeshin edhe frymës së shoqatës. Është e vërtetë ajo që tash ato janë zbehur si shoqata. Që së më kujtohet në periudhën e luftës për qëndrimin e Kosovës, kanë rënë shumë njerëz nga jashtë në emër shoqatës Nën Teresës. Po nuk ka qenë vetëm kjo shoqatë. Po ishin me fjalë që shoqata të huaja që edhe nga veneve të tjera që birin. Po ishin shoqata Nën Teresës që vishin nga jashtë, ishin shoqata që vepronte në Itali, në vende të tjera që birin. Unë di që kanë pru gojë ndihmë. Po edhe kanë shkuar, kanë shkuar atë. Kanë shkuar në Kosovë. Po, është e vërtetë. Thera që ta shoh të lexojmë një material të shkurtër mbi historikun e jetës së Nën Teresës që ta bëjmë pak më konkrete këtë bisedë. Anxhe Gonxhe Bojaxhiu, e njohur në botë me emrin Nën Teresa, ka lindur në Shkup në vitin 1910 nga prindër shqiptar, që në moshën 12 vjeç kishte dëshirë të bëjë misionare për të përhapur mesazhin e dashurisë së Krishtit, thon biografët e saj. Në moshën 18 vjeç hyri në urdhrin e motrave të Notre Dame de Lorette në Dublin, që punonte me arkipeshvin e Kalkutës. Nëna saj superiore në Dublin dhe papa kishin shumë besim të ka jo. Dhe në fillim të vitit 48, ajo lejohet të largohet nga urdhri,
bëhet atëherë Nën Tereza për nder të shenjtorës franceze Shën Terezë dhe vendoset në barakat e Kalkutës në Indi, ku në vitin 1950 themeloi urdhrin e saj të murgeshave të quajtura misionarët e bamirësisë. Nga ajo kohë ju dedikua tërësisht të varfërve. Në vitin 1952, takimi me një grua të braktisur që po jep të shpirt me një trotuar në rrugë të Kalkutës, me këmbë të mbretura nga mit, e bën atë të ndërmerrte një nga detyrat për të cilat ajo admirua më shumë, kujdesin për njerëzit duke dhënë shpirt, që sot quhet kujdesi paliativ. Siç ka kujtuar Nën Tereza, e morëm këtë grua në shtëpinë tonë, ku e ndihmuam shumë. Pas pak orësh, ajo nda nga kjo botë, por vdiq në paqe. Sa ishte gjallë, nuk pushoi së uruari për ndihmën që i kishim dhënë. Unë mund të ndihmoj njëri që të vdesë në paqe dhe me dinjitet. Pas këtij rasti, kritikoi ashpër autoritetet e Kalkutës dhe arriti të siguronte një ndërtesë të shekullit 19 pranë tempullit Kali, perëndesha hindu e vdekjes. Atje do të priste të gjithë ata që vuni nga tuberkulozi, nga dizanteria ose tetanozi, të cilët nuk i pranonin spitalet. Për 40 vjet, mëse 30.000 persona vdiqen atje. Për Nën Terezën, garantimi një fundi të denjë për ata që kanë jetuar si kafsh është një detyrë. Pas kësaj misioni, saj punon në ndihmë të strehimit të fëmijëve të braktisur në të gjithë botën, kurim të lebrozve, në ndihmë të viktimeve të sidës dhe kishte hapur një qendër për ta në Shtetet e Bashkuara. E veshur gjithnjë me mantelin e bardhë dhe shirita blu, të urdhit të misionarëve të bamirësisë, Nën Tereza kishte zakon të thoshte se vepra e jetës së saj nuk ishte veçse një pikë lehtësimi në një oqean vujtjesh, por shtonte ajo, nëse kjo pikë nuk ekzistonte, ajo do t'i mungonte detit. Ua. Në shtëpi, në cirkul e rord, një rrugë e vogël në qendër të Kalkutës, ajo bënte jetën e thjeshtë të postulatave të kongresstacionit të saj. Merte pjesë në punët shtëpiake të komunitetit. Dhoma e saj e vogël ishte e mushur me dosje dhe libra fetare, të vetmit që ajo pranonte të lexonte. E lidhur me vlerat më tradicionale të kishës, besimtarja kishte siguruar një ditë se nëse ajo do të kishte jetuar në periudhën e Galileut, ajo do të kishte dhënë të drejtë kishës kundër tij. Ajo kundërshtonte gjithnjë të gjitha format e abortit. Grua vendosur, e guximshme, pragmatike dhe e paisur me njohuri të mira për bizneset, një ditë kur po kalonte në Rom, i kërkoi Gjon Palit II një pjesë të pasurive të Vatikanit për të varfrit e saj. Papa i dhuroi makinën e tij Rolls-Royce, që ajo shiti në ankant me një shpim shumë të lëvërdishëm për të siguruar fonde në ndihmë të varfërve. Disa e qortuan se kishte siguruar fonde nga persona pak të pëlqyeshëm, si ishte diktatori haitian Duvalier. Nën Tereza nuk e pranoi asnjëherë famën. Ajo ka thënë se gjithçka bënte për hir të dashurisë së Zotit. Bëri një jetë të thjeshtë, pa pasuri, por fama e Nën Terezës u prap në vitin 1970, kur gazetari i njohur britanik shkroi një libër dhe xhiroi një film për jetën e saj të titulluar Diçka e bukur për Zotin. Ish ateist, ai tha se ajo kishte influencuar jashtëzakonisht shumë për konvertimin e tij në besimin kristian. Në vitin 1979, Çmimi Nobel i Paqes shpërbleu punën e paloshme të Nën Terezës në favor të varfërve dhe personave që ishin duke dhënë shpirt, duke i dhënë një autoritet botëror e saj që shumë prej rusëve konsideronin si një shenjtore, shenjtore të varfërve. Nën Tereza ndroi jetë me 5 shtator 97 në moshën 87 vjeç, pasi gjysmë shekulli shërbim ndaj të braktisurve në Indi dhe në mbar botën. Në vitin 97, pak para se të ndahej nga jeta, Nën Tereza kishte 4000 motra të pranishme në 610 shtëpi misionare të përhapura në 123 vende të botës. Ajo shprehet në selinë e urdhrit misionare të bamirësisë Kalkuta, ajo prehet në selinë e urdhrit të misionare të bamirësisë në Kalkuta, të cilën e formoi në vitin 1950. Duke u nisur edhe nga jetëshkrimi i saj, si mendon sot, duke biseduar thjesht me qytetarin e Durrësit, për problemet që kalon mjekësia sot? Ka shumë akuza, ka shumë problematika, njerëzit kanë ankesa. Sa do të ndikonte një mjek që ta balansonte veten me Nën Terezën? Çfarë thua më dashi, kjo që thoni juve është tepër serioze në Shqipëri.
sepse u bë një kohë gjatë që ky debat edhe këto fakte të papëlqyeshme ndodhin në shëndetësi, po themi të në gjithë Republikën. Dhe unë nuk e di, po mjekët duhet të kenë pak nga shpirti I Nën Terezës. Ndoshta duhet të lexojnë çik më mirë ato problemet që ka ngritur Nën Tereza, edhe besoj që ka mjek të tillë, edhe nuk është se s'ka. Dhe ky është një problem tepër I madh. Prandaj përsëri dal me idenë tuaj që thatë në fillim që imazhi I saj duhet ripërtrir. Dhe format janë nga më të ndryshmet, jo thjesht në për këto luftrat fetare që po bëhen sot, por edhe në këto luftrat e vogla midis njerëzve që ndodhin në shoqërinë tonë. Është një lypse shpesh deri në Durrës, ka një sy që I ka shkuar nga tensioni I syut shumë madje një gazetë kërkuam ta botojmë këtë problem, nuk pranoi ta botoj sepse do shqetësoj njerëzit. Qytetarë shqetësohen për ditë. Sikur një mjek ta ndiej vetë një orë në ditë në Antares, do të ndodhë ky fenomen, a do shoqëroj ky person do të kurohej? Po, të paktën do për kujdesej që të gjendë një klinik ose një mënyrë, nuk e di, qoftë deri ke paksimi I dhimbjeve që ka predikuar. Ajo nëse ka pas nevojë për një hyrje kirurgjikale në fillim sa e ka 3-4 vjet. Po, po. Madje një mik I yni ka bërë një shkrim, vajza që lyp rrugë dhe pret vdes. Po. Shpend të bollaj me sa... Po, po, po. Ka I tregim interesant për jetën e saj. Ajo deri para një 2-3 javësh aty lypte mas pallatit të kulturës, e këshojnë shumë vetë, me siguri që dhe mjek, po gjithë tregbojnë indiferentin. Pra, Shqipëria ka lindur në Terezë, po a ka nevojë më për në Terezë? Pa tjetër. Prandaj, eri, theksoj dhe njerë që duhet ri sjell imazhi I saj, dhe jo vetëm I saj, si figurë, po I punës së saj, dhe I veprës si ka bërë ajo. E tashmë ka me mira studime, me mira diskutime që janë bërë për jetën e saj. Jo vetëm ajo që thatë juve që ka shuar një shkrimtar englez, e tjerë, se nuk është vetëm ai që ka shuar, për ka shuar nga gjithë bota. Për deri sa ajo shqiptare, pse mos ta kemi edhe ne këtë pjesë të kësaj dashurie njerëzore dhe aq më tepër në mjekësi. Do më thënë në krenohemi me famën e Terezës, të themi ati që është realist. Se dhe po shkosh në Itali ose në vend tjetër, nëse të bi pisetë për jetën e saj, do thush që është nga vendim. Dhe shumë shqiptare bëjnë këtë. Po përse shumë vetë ata shi nga ne nuk kërkojnë që ti ngjajnë pak me qoftë thamë një mjek një orë ditë sikur ta shoh. Është një problem I vështirë, jo vetëm intelektual, po në përgjithësi për gjithë masën e njerëzve. Unë di që për Nën Terezën kanë respekt shumë popull në botë. Edhe juve mund të ketë ndesh, edhe mua ka ndesh që kur kam thënë Shqipëria për shembull, ai ka thënë Madre Tereza, ka thënë edhe shkurt fare, domethënë që është një lloj personifikimi, një lloj simboli, një lloj profecimi, si thosh. Edhe njihemi për këtë punë, po se sa e ndjejmë ne këtë është vështirë ta them. A duhet ta promovojmë mendoni ju me që një periudhë kohë keni marrë me politikën? Politika për ta ristartuar figurën e saj, me qenë se shoqëria sa më ka lë kohë bëhet më indiferente. Duke u nisur nga shembullit që përmendëm, nga fëmijët që lypin rrugëve. Ka shumë shoqata, janë hapur, bëjnë takime, bëjnë kështu, po lypset meten po në rrugë. Të sëmurët meten po në rrugë. Pa dhe pa pasërtitë këto problemet e tjera që shqetësojnë jetën e njerëzve, përsëri janë problem. Nuk e di, mund të gjendën forma edhe ekzistojnë, sepse shumë shoqata ka. Unë lexova atë listën e çmimeve që kisha akorduar Ministria e Kulturës për veprimtari artistike, kulturore, sportive, ku diun, nuk pash gjë për Nën Terezën. Ishin 82 tituj që kishin fituar. Libës. Koncerte, grupe artistike, shoqata të ndryshme. Edhe tash po më shkon mend se për dje pash në internet. Kështu që duhet një sensibilizim madhor I politikës në veçanti, po edhe I organeve drejtuese të shtetit. Nuk ka rëndësi se cila parti çfarë lloj krahu është në qeverisje.
kjo që thonë ju është me të vërtetë shumë shqetësuese. E kemi një shembull. Pse mos ta shfrytëzojmë për të mirën e njerëzve. Unë mendoj që në zinë e probleme që kalos sa shoqëria jonë, është një burim I madh shfrytëzimi përvojës në Terezës mbase. Pa tjetër. Mi por realisht në Durrës sot nuk ka një shtëpi të fëmijëve të rrugës, siç I mblidhte Nën Tereza. Të gjithë I thurin hymne, mbas edhe këngë, bëjnë dhe libra, pavarësisht si japin çmime. Po I shtëpi për fëmijët e rrugës jo, I shtëpi për pensionistët, hajnë drekë ikin në shtëpi, disa pleq, por nuk ka azil normal. Po Durrësi me këtë qytet që ka shkuar tash po shkoi 400.000 banorë. Po. A është domosdoshëm mbase që edhe shoqëria jon zyrtare ose shteti që do të marrë përsipër një iniciativë pak më të gjerë ndaj këtyre njerëzve. Sa dhe po digje në për shpija vetëm. Një plak ishë nëzirë nga shpija para disa kosh, tu ka për kalas, dhe u dojsh një shpija se ishe futu I banes tjetër, I vetëmuar. Po, më përqen ideja ju e sepse ju nuk përmendet që në përmjet fest, do më dhe të ri silet figura dhe vepra e Nën Terezës. Nuk thot as nga feja... Nuk I përket as I vepra, ajo është I pasuri kombëtare për mua, pavarësisht besimit të saj. Kjo është detyre e shtetit dhe detyre e shoqërisë civile, po shoqëria civile është bashkëpunim me shtetin, pavarësisht se që mund të bëjnë personat veçantë, se çfarë lloj donacioni mund t'japin ata për këtë problem, por kryesori është shteti. Shteti do të gjendë kryesor, normal. Ekzistojnë kudo në përgjithë ato bashkitë, dhe për të organet ekzekutive ose organet vendore, ekzistojnë zyrat e sektorët e... Shteti jep donacionet në ryshme, jep shumë. Në falë, se ajo që ju thashum, nuk janë qmime ato, janë projekte që kanë fituar. A që kanë fituar projekte? 2015, po. Po nuk kanë fituar askush në... Askush për këtë ide që juve ngredi me të drejtë, si televizion. Është e keqë ku një shoqëri masë mjaftë civilizuar, tash më s'mund thuash më niveli kulturor njerëzve është rritur, televizioni po, niveli shkollave po, kultura dhe dihet edhe ai që në shtëpi nëpërmjet internetit më shumë ka një fluks të madh që kushdo më ashtu, po është edhe indiferenca krahasaj asimilimi kulturor. Duhet një nxitje. Do nxitjet janë gjithmonë vin nga më mirë vinë nga shteti se sa nga... Jo se... Vinë dhe nga komuniteti poshtë, po të shti duhet një loj në gjithë, këshu dhe më thënë, si I thonë në kimi katalizator, ku tonë që ta... Për të azidhë. Për të azidhë të problem, për të dhe shtysë. Nimet e para për shemblë kanë erë në Durrës, edhe nga Durrës edhe nga Rina, sepse I rrethit Durrësit është. Pa. Po të ishë në Durrës, është në hyrit Durrësit ke lypë sa rrugës. Vjen plazhi ke lyp, po jo, është një problem të shi, sepse neve flasim për Nën Terezën, ndoshta, teorikisht, edhe shpirtrisht mund të duhem, por nëse askush nuk përpiqet të bëjë Nën Terezën të ndihmoj të, për në një mënyrë institucionale, është pak e, në fund fundit ka dhe lypsa që janë sklever. Që sklaveron, ka njerëz që binë në përvenet e lypjes si binë me benza, dikush përfiton nga to, shoqëria ka polici, ka sisteme të tjera që edhe mund t'i kontrolloj, dhe prapë se prapë, ato vazhdojnë dalin për ditë. Jepen deklarata. Që ju si qytetari Durrësit tash më I hershëm, si e duket vete kur u shef në Durrësin përpara kësaj gjendje? Jam keq, ndjehem keq, në gjithmonë ndjehem keq. Sepse ja dhe mund të ndihmosh në një farë mënyrë, po sa është ajo ndihmë që mund t'i jap unë për shkak si person? Ose dhe juve, ose dhe një qytetar tjetër I thjesht I Durrësit, në krahasim me një ndihmë të organizuar, të mirë formuar me bazamentet e teorisë së Nën Terezës, sepse tashmë është teori puna që ka bërë Nën Tereza. Dhe qëndësia e gjithë këtyre lypsave është një problem tepër shqetësues. Në një kohë kur Durrësi sot u bë porti më kryesor që vinë dhe to tragetet kroqera, edhe që vinë me qindra, me mira, turist, Durrësi kërkon petk më qytetar, më të fisëm. Edhe problemi lypsave është një problem tepër shqetësues. Do ketë lypsa, po jo kaq shumë. Jo kaq shumë. Kaq shumë ka dhe sepse janë institucionalizuar lypje mase, përfiton dikush. Po edhe pse janë dhe organizata që merren me këtë punë. Por problemi është që nuk duhen lejuar të gjallojnë.
Këto fëmijë që janë rrugës klever të këtyre njerëzve mund të merren, mund të çohen në një shkollë. Po do të flenë aty, jo se kur kthehen nesër nuk kthehen më. Në institucion, të shkollohen aty. Nuk janë shumë realisht. Dhe shoqëria jonë kaq ti ka mundësi. Po jepen financime të pafund për probleme që janë krejtësore dhe i kalojnë pa gjurmë jetën e shoqërisë. Po. Kalojnë miliona dhe ashtu. Për shembull, dukuni ju keni mbledh ndihmë për të lloj kategorie me sa më kujtohet, me shoqata Nën Tereza, keni kërkuar disa institucione, miell, makarona, një periudhë kohë që ushqime. Kam qenë edhe batanie, rroba. Po kam qenë në shpitar me fjalë këtë problem. Edhe keni arritur të grumulloni. Ku ngec ky problem i kërkesave të ndihmës? Se do të ka një ngjese, mbase edhe janë lodhur njerëzit me këtë. Është një lloj ndalimi. Duhet të jetë disa vjeçar, besoj 4-5 vjet të fundit, që ka ndodhur ky ndalim. Sepse ju e dini shumë mirë që organizata Caritas, për shembull, Italisë ka pasur një aktivitet shumë të madh. Kupton dhe ato, unë e di që e ka ndërprerë këtë aktivitet me shumë të drejtë. Mirë po, rilindja këtyre fenomeneve negative, kjo lloj varfrie. Kjo biznesi me varfrin, më shumë. Varfrin, biznes varfrin, më dhe një gjë e shumtuar, kupton. Bien tash me atë lirësinë e shpirtit njerëzor që shumë qytetarë Durrësit e kanë, normal që janë shumica. Dhe ndoshta duhet të riorganizuar, duhet të reformuar puna e shoqatave. Ndoshta mund të mos jetë me emrin tradicional Nën Tereza, po mund të kemë forma të tjera. Edhe janë probleme shumë shqetësuese. Ndoshta kam idenë që problemi kryesor mund të mos jetë emri. Problemi është se si funksionon, se si vjen ky kanalizohet ky lek për ndihmë. Po pronoj ta thash. Nëse si kthehet në ndihmë reale konkrete. Shumë shoqata ka kombëtare, vendore të vogla, të mbaja. Ndoshta ky emision është një promotor për ta nxitur këtë punë. Tashim, ne kishim si detyrë, nëse një emision për Nën Terezën dhe si homazh për veprën e saj në favor të varfër në botë, po edhe Shqipërisë. Po edhe të përfiton. Por edhe në problemin të përfitojmë edhe në mënyrën më konkrete, duke përmarr nga ajo gjerësi e shpirtit të saj, që ta bëjmë dhe veten tonë pak më të gjerë, krahasit të tjerëve, por që të bëhet dhe masive kjo shpirt gjerësi për qytetarët e tanë paktën. Po. Sepse po ndeshim për ditë probleme nga më. Është vërtet. Ke vendos t'i hudhësh kujtimet me Nën Terezën? Se ke shkruar shumë. Avash, avash. Besoj që po. Besoj që po, sepse kam shkak edhe është një problem që më ka shqetësuar gjithmonë. Sepse në fund është një problem që nuk takon vetëm mua, po i takon shumë njerëzve. Edhe nuk është thjesht që unë të bëj historinë e familjes time, mbi fjala. Sepse në fund e do të interesonte vetëm një rrethi të caktuar, ndërsa ky është një problem për një familje shumë të madhe, familjen e njerëzve që kanë shpirt të pastër dhe që janë të destinuar për të bërë të mirën. Dhe ndoshta ai sa do të kemë mundësi, ai do të jetë një kontribut i imi modest. Ke filluar të hedhësh pikë shkrimet e para apo ke më thjesht shënimin deri tani? Unë normalisht mbaj shënime. Jo se ma ditar, po shënime si studios. Këto shkrimtarët thonë sinopse, që shënohet vetëm problemi, ka ndodhë kjo edhe pasaj në një moment, po në një mënyrë të caktuar pasaj i mbushet edhe kthehet në një informacion të specializuar. Çfarë do të shikoni kur ta hudhje për botim materialin? Çfarë ke cila tastir e jetës në Terezë do të trakasësh më shumë? Të shi, atje unë do, sepse ju e lexuat atje, po marja çmimit Nobel nuk është gjë e vogël. Edhe ndoshtë atje mund të trajtoj në qikë të më gjërësisht dhënjën e çmimit Nobel, që jepet njerëzve të cilët kanë kontribuar për paqen botërore. Edhe këtu duhet mshuar, sepse kjo është e lidhur edhe me ato që ne diskutuam këtu.
për përhapjen e një shembulli masiv të shpirtit të mirë. Të nuk e them kështu thjesht nga ana fetare, por e them krejtësisht njerëzore. Shpirti i mirë është shpirti i mirë. Dhe dhënia e çmimit dobël është një ngjarje shumë e madhe, që ndoshta edhe është anashkaluar nga studiosë ose gazetare kështu. Ose nuk përmend shembull i thjeshtë që kjo që kishte marrë miliarda për ndihmuar Dvarfrit, shkojmë një sari të thjeshtë në dimrin e Suedez. Kështu që ideja Nobelit atëherë kur vendosi që të vendos kur vendosi këto fondet që të jepen çmime me emrin e tij për krijuesit e letërsisë, fizikës, kimisë edhe për këto të paqes, nuk ishte e kot. Në 1901 ka filluar kjo çmim, edhe më shumë ne përmendim njerëzit që kanë marrë çmime për letërsi në mënyrë kryesisht të njëanshme, edhe harrojmë këta që kanë kontribuar për paqen. Edhe këtu është një nga ato pikat që unë kam në mend që ta zgjeroj pak. Mase është një harres e stres intelektualit kombi ton, sepse me që po nisemi nga fakti që po bisedojmë për nën Terezën, kote funit ka patur një fluks të madh, dhënje dekoratash, mjeshtri madh i punës personave, aktorë, që kanë dhënë një kontribut, po të shtresave të intelektuale, letrare, teatrore më shumë, ka pas fluks realisht. Por, ti ke qenë vetë drejtues në sa sektori industrial, që edhe disë sa është punuar, nuk kujtohet kush t'i japi një titull, një traktoristi që ka shkripzuar ose që ka bllokuar knet në Durrës, që desh është mbytur. Madje një ekskavatorist ka qenë me këmbë prej druri, është dhënë një titull heroi popullit. Është përzënë nga shtëpia para disa kohësh dhe kur kërkohet të marrë intervistë, ishte i denigruar nga ajo mos mirënjohje e shoqërisë. Realisht ka punuar në Shënëportit, s'po e përmend emrin për mirësjellje, por edhe në periudhën që kishte titullin hero, ai punonte në ekskavator, ai vinte tek ndërmarrjet tona ku ke qenë në ORMN për të riparuar motor të ndryshëm që duheshin, të rastosë njëri me një aktivitet normal, po ishte me këmbë të drujta. Këto njerëz janë anashkaluar pak. Do një njerëz person që mund të ketë bërë 2-3 libra, nuk ka bërë gjë krahasuar me një që mund të ketë lënë jetën tuneleve, mund ta ketë zënë kromi edhe në kohën e diktaturës, sepse ka ndodhur aksidente në Batra, në Bulqiza, a Gjekundi, por që ata tash i ka muluar një herres. Deri një jepet i tyri këngëtari, jepet i tyri aktorit, nuk duhet ashtu se i kam miq shumicën, por që duke sikur kanë punuar kjo stres intelektuale, kurse ajo pjesë e njerëzit, ai treni i shoqërisë që e ka çuar noshta jetën përpara, që kanë ndërtuar hidrocentrale, që kanë ndërtuar vepra, që në fund funit janë dhe sot, është anashkaluar. Dhe këtu mungon ajo dashamirësia nën Terezës për ta. Ju përmendit hidrocentralet, po mos harro se Durrësi ka pas gjithë ndërmarrje mallore që edhe aty unë vetëm se përmenda edhe njëherë në një emision tjetër këtu që vetëm saldatorët e mëdhenj që ka pas Durrësi të kujtosh. Kantieri Ditari. Kantieri të Hegurudhës, të UMB-s, të fabrikës së serave që kanë bërë gjithë ato. Kanë bërë saldime edhe në presion nga edhe për, jo vetëm për saldatorë, por edhe për ato mekanikët, gjenerikët që kanë punuar në ato kushte të atëherë që vetëm, do të thonë, vetëm kushte s'kishte normale. Nuk mund të quheshin kushte realisht. Nuk quheshin kushte dhe edhe kanë punuar me ato kushte krejtësisht të vështira, ama kanë punuar. Dhe normal që s'kujtohet njëri. Do që shoqëria nuk duhet të harrojë. Ja, asnjëherë. Sepse ashtu siç nuk i harrojnë fëmijët e tyre këta prindër që kanë punuar në atë kohë, edhe që kanë punuar me përkushtim madhor, qoftë për detyrimin e tyre familjar, qoftë edhe shoqëror, nuk janë vetëm fëmijët që do t'i kujtojnë. Është shoqëria, është. A ti ke qenë drejtor në RMN një periudhë kohët, që ishin ndërmarrë gojë fuqishme. Si kanë punuar ata ekskavatoristë, ata traktoristë? Ata kanë qenë heroj. Ata fonditorë. Ata kanë qenë heroj. E fonderia aty që me kushte jo fonderia po bën një punë kolosale. Po, në RMN. Dhe kooperonin me gjithë Shqipërinë, kishin nga Po, fjalë fare. Kushte, çfarë të them, mund që aspirimi domethënë ishte në 10% e asaj që duhej. Që duhej. Po aspirimi ishte për marrja.
edhe ato gazet që prodhoshin gjatë derdhjes së çelikut ose të gizës, domethënë ishin gazet helmues, pa përmend nish kimikën, problemet e nish kimikës, apo edhe problemet e pastrimit të anijeve, të ndryshku të anijeve që punonin me qindra gra në kanterin detar, dhe janë sa gjërat... Takillajë, që kanë njërë takillajë, janë sa gjërat janë harruar. Jo, ato janë ato njerëz që kanë punuar dhe që duhen përmend. Normal që dhe përmend edhe këngëtarët, edhe aktorët, normal, edhe futbolistët. Normal, janë shtresë e shoqërisë. Sepse ato janë njerëzit tonë, edhe njerë, pjesë e njerëzve, por krahas atyre kanë qenë edhe këta. Do më thënë, nisur nga shpirtmasia e nën Terezës, duhet kujtesa kombëtare, nuk duhet t'i harrojë edhe këta vlera, se në fund funit janë vlera të disiplinës në punë, të kurajës në punë, mund mos jetë intelektual që ka krijuar, ka shpik diçka të re, por kanë luftuar me kurajë për t'i shurë në shëshyre të tensionit në zonat më të largë këta. Pra duhet një ristrukturim, ose rikonstruksion i kujtesës, që mund ta titulloni këtë. Fatmir, të falenderoj që erdhe në studio, që në nësollë kujtimit tuje si personi i parë zyrtar në qytetin e Durrësit, që ka kontaktuar me nën Terezën. Të nderuar teleshikues, pas emisionin tashmë mbaroi, miru pashim në emisionet arshme. Faleminderit.